Mbrëmjen e djeshme pas marrjes së njoftimit se në spitalin rajonal të Durrësit ish paraqitur për të marrë mjekimin shtetasim inicialet e bë 24 vjeç, pasi ish plagosur me armë zjarri në këmbë, specialistët për hetimin e krimeve të komisariatit të policisë Durrës në bashkëpunim me specialistët për krimet e rënda shkuan me njëherë në vendin e ngjarjes, në banesën e këtij shtetasi në fshatin Shëmvlash, ku në drejtimin e prokurorisë janë kryer të gjitha veprimet hetimore për zbardhjen e rrethanave dhe identitetin e autorit. Nga veprimet e para rezultoi se autori i dyshuar është shtetasi me inicialet IB 33 vjeç banues në Shëmvlash, i cili gjatë një konflikti të çastit për motive të dobta ka plagosur me armë zjarri në këmbë djalin e xhaxhait të tij, shtetasin me inicialet EB, i cili vijon të jetë në spitalin kujdesin e mjekve. Sipas policisë, vijon puna për kapjen e autorit të dyshuar të kësaj ngjarje, ndërsa materialet proceduriale i kaluan prokurorisë për veprimet të mëtejshme.